Shën Mikael, Kryeëngjëlli, na mbro në betejë, ji mbrojtja jonë kundër ligësisë dhe kurtheve të djallit. Zoti e qortoftë atë, lutemi me përulësi. Dhe ti, o princ i ushtrive qiellore, me fuqinë e Zotit, fute në ferr Satanin dhe të gjithë shpirtrat e këqinj, që enden nëpër botë, duke kërkuar shkatërrimin e shpirtrave. Amen. O princ i lavdishëm Shën Mikael, kreu dhe komandanti i ushtrive qiellore, roje i shpirtrave, poshtës i shpirtrave rebelë, shërbëtor në shtëpinë e mbretit hyjnor dhe dirigjenti ynë i admirueshëm. Ti që shkëlqen me përsosmëri dhe virtyt mbinjerëzor, na çliron nga çdo e keqe dhe drejtohesh tek ti me besim dhe na mundëso me mbrojtjen tënde të hirshme t'i shërbejmë Zotit gjithnjë e më me besnikëri çdo ditë. Në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen.